Nga Fieri, deputeti socialist Gramoz Ruçi tha se nëse nuk zgjidhet presidenti në kohën e duhur, vendi do të hyjë në krizë të rëndë institucionale dhe politike. Ruçi ka folur për situatën politike në vend dhe ka akuzuar opozitën. Kërkohet me insistim që në Shqipëri të krijohet një krizë, jo imagjinare, po institucionale. S'na ndan vetëm se një muaj nga koha kur duhet të fillojë procedura për zgjedhjen e të parit vendit. Presidentit. Kërkohet që ky vend gjelet pa president. Kjo është fillimi i krizës. Kërkohet që Shqipëria të mos ketë president, të mos ketë zgjedhje, të mos ketë parlament në shtator. Po jo vetëm kaq. Në shtator i mbaron mandati i qeverisë. Pra që Shqipëria të gjelet pa qeveri. Kjo është kriza e vërtetë. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi risolli në kujtesë periudhën e tre zgjidhjeve të vitit 1997. Provuam destabilitetin në 97 dhe e pam se ç'ishte destabiliteti. E provuam destabilitetin edhe në 98. Dhe këtu e pam se ç'është dhe Shqipëria nuk ka më takat. As moral, as politik, as ekonomik, as financiar të provoj më destabilitet. Deklarata deputeti i Fierit i bëri në një takim me banorët e Portezës, ku shpërndam 501 leje legalizime. Ndërtimet e pastër të njëshit.